është lindur në vitin e vdekjes së Stalinit. I takon brezit të ashtu quajtur të viteve të 80-ta. Gjyria e cila vlerësoi me çmimin jetësor për veprat jetësore Azem Shkreli, tha ndër të tjera se ai është padyshim njëri ndër poetët më të shquar të Kosovës, mjeshtër i rrallë i vargut, njohës i shkëlqyeshëm i gjuhës, me një opus të gjerë krijues si poet, por edhe prozator, publicist dhe veprimtar kulturor. Autori rreth 11 veprave me poezi, i 3 vëllimeve me tregime, i 2 romaneve dokumentare dhe i 2 librave me shkrime eseistike. Natyrisht kjo nuk është e tëra, çfarë mund të themi për të, por si sot e kemi të ftuar në emisionin Kuadër për të kuvenduar rreth artit, mendimit, politikës dhe kulturës në përgjithësi. Të nderuar, kemi nderin ta kemi të ftuar laureatin e çmimit Azem Shkreli, zotin Adem Gashi, poet dhe prezentator. Zoti Gashi, mirë se erdhe në emision. Mirë se u gjej. E keni fituar çmimin e karrierës. Çfarë mund të thoni më shumë? Në një variant, ky çmim i karrierës na sjell erën atë pakanshme për njerëzit që janë të moshësime. Do të thotë një shenjë e stinës së tretë moshës, duket sikur është një moje, një kuror që i jep shenjat e kurorave të varrezat. Nuk e kam për gjë. Ta shoh edhe me këtë timbër humori, si thosh, po. Është ndjenjë e mirë në rend parë kur një është i vlerësuar. Më thonë, ajo që ke bërë, s'është se ka kaluar, si thosh, do si do. Të shpërkondita të tërna çmimi i karrierës letrare një autorit që i ka vënë emrin Azem Shkreli është çmimi më lartë që ka Kosova. Dhe tashti, po të du të bëjmë paralelizma në qëpëse dikosh nuk në sheh me shpërfilje, me pretensiozitet, dhe më thonë Kosova nuk ka Nobel, po këj për Kosovën është një Nobel, është një kryeçmim. Dhe dhe mas që autori njëhet i vlerësuar. Unë kam pas një reflektim të brendshëm, në vetë betet, pa i tha njëri, nuk është e rapor, ka disa vite që kandidatura ime është bënë për këtë çmim, por në vetë di e këshu nga i herë, në qaste kam menu, nëse është koha, nëse është vakti si të thosht të kemën, të jem laureat i këti çmimi, apo nështë duhet pritur rende, pastaj lista e pretendentëve vjen e nduar ndërt, pastaj kam pas dhe përvojat këqia, gjatë kësaj periudhe prej 5-6 vitesh e ma shumë që jem në kandidaturë për këtë çmim, për shumë kë janë nëruar me këtë çmim autoriteti letrare, larë nga ajo që vërtet do duhi. Tashi unë nuk e them se nuk i kam oponens si vjetë unë jem fitusi, po kam pas kurajun atëherë tashtë them. Më thonë që nështë në nësens, tashi nuk du të godas ullë që thonë, sepse nuk është mirë. Po nuk më hiqet nga menja, kur njërë me 3-4 libra poezish, unë këtu në rrugë e Sipër ju bëj një qërtim të lezetshëm në shënimet biografike, libra, shifra për vlimet me poezi ju e tha 10-11, në fakt është 20. 20 më duket? Po. Pastaj, përgjithsisht janë 27 libra të botuar. Ona ime, ta shivlimin Shqipra nuk thot, ku të dishtë se qëfar, por prapë më kanë joshur sedren ata që më kanë eruar me shmime, sepse jem autori vetëm me sa unë din Kosovë, që 10 nga librat e mi në shpallur librat më të mirët vitit, jem eruar me shmime vjetore. Nga lidhje shkrimtarve, nga Panairi librin, 2018 Panairi në Prishtim ka shpallur shkrimtarë të vitit, kam pas 2 librat botuar, në Panairin e Fierit, po ashtu është nërru me shmim libri më i mirë me poezi brenda vitit, po ai libër është nërru me shmim nga Ministria Kulturës në vitin 2014. Kështu që janë një seri nga lidhja shkrimtarve, dhe më dhëmë. Që nga e 90-a? Në vitin 1990, libri me poezi realiteti objektiv,
Atëherë në mitingun e përzij që marrin Gjakov, ishte, atëherë ishte krye çmimi ai. Unë kam qenë i ndërruar me çmimin libri më i mirë i vitit. Do të thonë, është një sumator që as nuk ma përgjell sidrën, as nuk më bën bëj pozën e njeriu të skajshë modest, e kupton, po mendoj që ne jemi vlerësuar. Thënë, mbi 20 përmbledhje vetëm me poezi, nuk i përmandum tekstet e... Kjo, vetëm me poezi. Po, vetëm me poezi, plus me poezi, mën proz... Me poezi, 20 vëllime me poezi. Po, po nuk i përmandum prozat, mandi... Kjo, ato janë shtesë. Tekstet e këngëve, e kështu me radhë. Ato janë shtesë. Po, sigurisht. Po, një shkrimtar nuk e mbyll ndë njëherë karrierën. Dëman, nuk ka dorëzim këtë aspekt. Nuk pensionohet. Tani, është vërtet ajo që nuk ka çmim që të ven këtë pikë, unë e thashë në fillim me atë dozën e lezetshme të fuqisë humorit, sepse e kujtoj një detaj. Do të thonë, ndoshta pak vite pa vdek, Noli shkruante një letër Milto Sotirgurrës. Edhe i thoshte, e Milto, ata shok ton ma ton, po na bojnë me dorë, po na presin, më thash një, dhe atëherë jam mrekullu me fuqinë shpirtërore të Nolit, kur ja del të tollët edhe me vetë vdekjen, dhe më thonë. Pa asë një shenjë droje, pa ashtu, nuk shkojti shumë, iku aje, iku Miltoja, në këtë kuptime, thash unë, që është një kurorëzim i një periudët sa kumë, po kjo nuk është pika në fushën e krimtarisë, për aqë kohë sa njeri është i kësë botë që merë frujmë, dheri së se ka dorëzuar aty. Sigurisht. Që të vjelim pak ma shumë nga përvoja jote, qëka është në të vërtet një shkrimtar, një njeri letrave, një poet? Nuk kam të lehtë të japë një përgjigje, sepse asë njëherë se kam një veten, me gjithë se kam bërë shkrimet diskurzive, kam bërë dhe i dorë studimesh, punime studimore për letërsin, kur nuk ja kam mush mendjen se mund të jap dikuj leksion në kuptimin e asaj. Po, në qëpse diçka konsiderohet përvoj procesin e punë në shkrivuse, unë mendoj që faltoria shkrimtarit, është treza e punës. Aja e vugla, aja e modhja, qëfar e ka njëri në të këthinën e vetë kur rrinë, përbolja me vetë vetën dhe me kretë botën vjen nga andej. Se ka pas një iluzion që njerëzit në qëpë se aderojnë, qëpë të dhe me kësë qmime që po thëmë morri nga asociacionet dhe u bëra shkrimtarë, unë nuk i besoj këti koncepti, nuk i besoj koncepti se asociacionet e letrarve, shoqatat, lidhjet e shkrimtarëve, bëjnë shkrimtarit. Aja është një pjesë formale, një organizim, si thush, sektar i punës tyre, ka një herë dhe ka, se dërtar që i knaqen me ato rëllin. Unë i them një gjo, deri sa në vitin 2001, në vitin 99 deri 2001 kam qenë nën kryetar i lidhjes shkrimtarëve të zgjedhur. Prej 2001 deri 2005 kam qenë dy mandate kryetar i lidhjes shkrimtarëve. Kur njeri i gjallë nuk më ka nit them se jam shkrimtar deri edhe pasi jam bërë kryetar i lidhjes shkrimtarëve. Dhe më ka ndalë njeri, por në ndërdijen time ka qenë një luftë e brendshme, e unë mendoj se është titull i madh. Meritohet titulli shkrimtarit, që të ndaj përfundimisht atë skribërsin, atë shkruesin nga shkrimtari krijues i artit mirëfillt. Dhe kem ka bërë me skepsë, edhe tashti në fakt nuk kam në arsye të them se s'jam shkrimtari, po deri para pak kohësh që thonë kam pas një ndjesi për ulësie para gradës së shkrimtarit. Gjithmonë kam mendu se është një përgjësi e madhe, supreme të shkrimtari, një përgjësi për fjallën që e shqiptën. Jo se do të lexohet, ose se do të lexohet në një vend, do të vlerësohet ose jo. Po, para asaj që e shoh përtej moshës kalendarike të një shkrimtari. Ndjesia ime më thotë, si do të lexohem
pas 10 viteve. Unë nuk mund ta parashikoj, po përgjithësia më ngarkon të kem kujdes. Edhe duhet ta paramendoj lexuesin e ardhshëm para 5 viteve, 10 viteve, pas 20 viteve. Kupton? Dhe kjo më mban pastaj kjo lloj trysnie më mban në një kontrol absolut, në një disiplinë dhe përgjësi të modhe ndaj aktit krijues. Po ju flas në aspektin personal të përjetimit, kështu unë e marr dhe më çuditin nga një herë njerëzit se si do kolegët me se si me aq lehtësi i morën këtë punë të e shkrimtar lëkut dhe tamam del shkrimtar lëkën, nëse mendohet se e hodha i libër në shtëp, e hodha në botim, unë nuk jam fare indiferent, e përcjell edhe pas publikimit librin, hapas hapi, dhe çdo reagimi, çdo individi, pavarësisht në çfarë hierarkie shoqërore bie, me çfarë përgatitje ka, edhe më ka ndodhur këtyre ditëve në llogarinë time në Facebook, në një poezi që e kisha shkruar në dialekt. Kam dhe libra të botuar në dialektin e gjiginishtës. Dhe një emër, si që doli ma va një shpifur, se si shte kurku, një profili i rem, më mban leksion e gjusie, dhe një fjallin e parë, thot, me gjithë se nuk ju një, fjallia, parë që e dekonspiran të mas dy reshta, thot, po ti, deri sa ke punuar filan ministrije, deri sa ke kry fakultetin, deri sa ke shkru këto libra, e ke përdor standardin e kupton dhe edhe atë leksionin që më bante për standardin, në ata 5-6 reshta kishte 10 gabime. Dhe është bëra unë, e falenderova me shumë respekt. Qa ti thash? E falenderova me shumë respekt për komendin. Po, në lese ishte i rrem, po ishin gjëra që po t'ja nisja t'hyja në debat me te, ti thosha, nërë që këto dy fjalit e tu atë para, pas taj moj e mu leksioni, pas taj po më thosha nuk po më nje, apo ma dikajt biografin. Më thonë, kokësë se dërtar, po diri dhe me këta merë, me ashtu, nuk më të rëndit gjë në përseptimin tim, po bile kam konsiderat nga herë se mjep dozën e humorit, ti thëmë shumë faleminderit për koment. Si e definon aktin e shkrimit. Le ta hopim pak. Pa e qartë. Ndërsa, një pyetje që më kthen shumë vite pas. Unë kam qenë atëherë në vitet e 70-ta, dhe më thonë më sakt, 73, 4 e tutje, dhe më thonë, dhe në 77. Dhe unë bajt në fakultetin filologjik një orë letrare për 30 vjetorin e krimtarisë profesorën Verger Çekut. Unë isha dhe student i ti dhe mora pjesë në atë loj performanse letrare, letëzë ju falë për te vëshirë profesorët e Neru, Mater Latif Berisha, Hasan Mekulli e të tjerë, ne ishim student të ri. Dhe tash me atë kapricion e studentit, unë i bëra profesorit një pytje që i korespondon kësaj. Në më thonë, për atë kohë nuk ishin pak 30 vjetë përbëj punën krimtari dhe kishte gogja botime dhe ishte ashtu. Dhe unë e pyta pikesh për këte. Në momentin që jeni bërë i ndërgjegjshëm se jeni shkrimtar, në më thonë, i maturuar kënë nocian, kuptimin, i dëshmuar, keni vetë dijen se produkti juaj është i adresuar në vendin e duhur, në kohën e duhur. Natyrisht kjo lloj pyetje ime në fakt kishte një lloj karakteri revolucionar për moshën, më tha, ne jeshim sigurisht djemtëri militant të dhënë pas idesa dhe tarizmit, po edhe brenda skemave të koncepteve ideologjike të kohës, dhe më thonë, unë nuk bëj tashi të thema shtu, dhe më ishë gjithë ishte nën jo diktatin, për si të thosh, nën aureolin e asaj që ne i besanim, edhe si ideologi politike në Shqipëri. Dhe mi këtë bazë, kjo lloj pyetje e që ku i libroj pak harmoninë ati promocioni, e kapën edhe profesori e mori atë një lloj mesazhi, e u përgjigj me shumë kujdes, kisha përshtypjen që nuk u lëndua, por
Tashi në fakt kjo ma rikthen këtë hak ti të gofit tim të rinis, më venë një sprovë që nuk ja dalë t'jap një definicion. Ashtë të për afert. Vërtet, në disa herë më duket edhe me ty e kam pas bisedë në një emision herët. Unë nuk i besoj konceptit të romantik të frëmzimit. Nuk i besoj. Por është diçka. Është diçka e brendshme. Nëse nuk gaboj, kërkoj ndjesë për ndërprerjen, pyetja nuk ka qenë tamam e definuar si soi, po prafërsisht më përgjigjur si është një fenomen që nuk mund ta definojmë. Mu më duket që është, nëse definojmë aktin e shkrimit, sidomos aktin e shkrimit letërsisë, poezisë, jemi shumë afër definimit njerëzit. Po, këte teoricienët e kanë thënë pak më afër për çështjen e stilit. Stilistët, që janë marrë shumë me te, e kanë thënë në mënyrë decisive ç'është stili, ka pas disa formulime teorike, po njëri nga ma ata të përgjithshmit, më i pranueshmi për gjithëve ka qenë stili është vetë njeriu. Po, kupton, pikërisht për stilin. Tash ti kjo një fardore i korrespondon edhe këtij konstatimi. Akti krijues është vetë krijuesi. Njeriu. Do të thonë, tash secili e manifeston në mënyrë, po njeriu pikërisht, do të thonë, ne flasim në rrofshin jo të hyjnorësisë, është jashtë sferës të perceptimit tonë, po në qoftë se e menojmë një krijues gjithë shkapës, një demiurg, kësaj botë, ti universi, letë mendohet se diçka në ka hirësuar mes mekanizmave ti edhe të vetë kërjesë ati ma e përsosën, të këqenja njerëut. Këmë të në tani, se në që doza na ka dhanë këte, ne nuk e themi ndatë. Por kjo është ajo ku ka një misterë, është diçka mistike, si akt krijues. Tani je një bashkë kolegë imi në këtë plan, dhe ti e shë edhe vetë, asë po bëjmë gjatë të reja, asë po i bëjmë dërës kërkuj. Po, është një, më kujtoj Paul Valéry e qunë, trondje poetike. Një qast ku shkreptin diçka brenda. Dhe ti këte e harron kur nisë me shkru. Por ajo trondje është për qëllë, të kësenzorët të ndërgjegjës sate. Se kur është foqë, nështë ajo të rëndje ka ndodhë dje. Qasti reflektimit vjen mas një dite, ose mas dy dite, ose mas... Më të ka një fenomen që një letërsi kriptomnezia. Është një fenomen interesant. Ke lezuar diçka në moshën e rinisë. Dhe ka i kërkoha, në qasti që e ke lezu, ka bërë një efekt malë të këti, po me kalimin e kohës, me lezimet, me shkrimet, është harruar, ka nikur 10 vjetë, 15, 20 vjetë. Në një qast, mund të shfaqet, trajt motivi, trajt shëshimi i desh, asociacioni, dhe ti pa vetë dijen se e ke lezu, vazhdojnë edhe e shkruun, dhe të duke që kur ti je një mendësisht autori. Kupton, ky fenomen quhet kriptomnezi. Dhe mua më ka ndodhur një poezi që e kam në një libër, e hëna është fushë e minuar. Gjithë poezinë e kam shkruar me një frymë. Kur i kumëron në fund, 1000% isha i bindur që e kam lexuar diku, që është e një autori tjetër. Dhe nuk kam bërë skenë sa për të thënë, po i kam vënë një fusnot dhe kam dhënë një shpjegim në fund. Duke shkruar këtë poezi, kisha ndjesinë se e kam lexuar diku, se është e një autori, i los lexuesit, kushdo që ma kujton, ja pranoj gjitha atributet që mi jep, plagjatur, vjedhje, që të thush, veç letë ma thotë kush është autori, se edhe sot mendoj, e beson këte? Edhe sot mendoj që është e një autori tjetër. Duke ju nështruar këti konceptit të kriptomnezisë. Interesant. Borgesi thot për jetën, vetë jeta është citat, duke qenë shumë afër diskutimit me çka është akti i shkrimit. Çka është jeta për ty? Me që e morë referendë Borgesin, tashi më ka ndodhë, nuk e di, brenda vitit kjo gjithsesi.
kisha idin, bëj një tregim. Dhe ishte fabula brenda. Asaj. Madje bisedova me 2-3 miqë të mi. Shë me miqë e mirë që kam frekuenca dhe ka njëherë dhe fërkime dhe debatojmë tema dhe i kisha thënë, këtyre ditëve kam një motiv që po më përtitë në kokë dhe do të bëj të regim. Iku një vitë. Së bëra gjë. Pas një viti, e takoj një nga ata mesin, thë që bo me atë motivin që më ka thënë para një viti, thash. Po, do të shkruj. Dhe mas dy dite e shkrova të regimin. Ndërko, lezoha një të regim Borgesit. E ke i den që ishte komplet identik. Dhe shka bëj? Shka bëj? Brenda të regimi tim e fos të regimin e Borgesit. Komplet, është i shkurt i të regim. E të regimi kur i shfaqet vetë Borgesin, moshën e shtyme dhe shtot e poshtë ka vend të rrugës, hyri brenda me një... Armiku? A, pikrisht, me një... Baston e ullë, pritëm, thë mështine me prit ka që kohë e nëzori i revolin edhe dhe ishte vetë Borgesi. Kjo është dhe unë brend këte komplet këtë tërgim, gjithfoqë, me emër, me titull, veç më ka dhënë mundësin të them këte parafjallin që e thash me ty, ta fosat mikun të cilit i thoshe se do të shkruj të regimin, ndërkohë shkruva të regimin, kur e ledzoha të regimin Borgesit, e futa dhe këte. Dhe më thonë, nuk e vodha, po e morra si qështë, sepse ishte një puqje interesante dhe tashin ledzim, më në të shihen një fardore. Unë nuk e vrava vetin, por në fakt, ishte kjo loj korelate me Borgesin. Dhe tashin, ta mendash kështu, unë ma ofër i ri mendimit se që është jeta, ma ofër i ri mendimit të Markezit, që e thotë fund fundit, jeta së është jetër vese ajo që e kujtojmë, ajo që shëndërohet në kujtim, tek ne. Dhe mendoj se këtu ofërja më flenë më shumë kë varianti Markezit. Jeta është jetë vese ajo që e kujtojmë, sepse gjatë gjithë kohës një akumulojmë, mledhim me gjithë botën e përjetimeve, të perceptimeve, të dramave të asaj, dhe akti, e ta shti këtu vjen akti krijuës, sepse është ta kjo teoria ime. Kam pasur një vla që më la para një vit e gjysë, kapi moshën 87 vjeqë. Dhe nuk din të shkrim lezim. Më ka ndoha shpesh herja kam lezu krimet e mija, si do mos poezi që ishin ma shkurta. Dhe më qëdit të njëra blersimit ti. A e më thashe, kjo është e mirë. Një poezi e mirë. Kjo është shumë e mirë. Kjo është e mirë, por nuk ta morin vesh njerëzit. E besën, dhe në rastet më të mëdha, më ka ndoha sa të herë më qanim në konkurset letrare, të poezi, për ato që më është nuk t'i marrin vesh, për mu ishte satisfakcion se vërtet nuk m'i marrin vesh, në më është një intenz për t'i bërë ma moderne, ma abstrakte, një shkallë abstrakcioni, ma e lartë të tjera. Edhe, tashti, një herë i thash ati, dhe gjë, ti e ma poetë se unë, i e ma shkrimtarë se unë, unë të myta të të vjedhë, se motivet, bisedat, bante, figurën e krahasimit e shkrinte, me rrëfimet e përndeshme të jetës, po aqë kishte gjetje të qëdeshme, dhe me thesh aty u myta po të vjedhë. Por, ndryshimi është që ty nuk të thonë kur poeta shkrimtar, se këte botone nuk e hedhën letër. Unë mendoj se çdo njeri është poet dhe shkrimtar, prej vetiu, si substancë shpirituale. Shpirtërore, dhe më thonë, ndërgjeshme, vedije, kretë. Ndryshimi është ajo që ne i hedhim letër, një pjesë e madhe njëzve nuk i hedhim letër. Mund t'jem i gabuar, po kështë nga përvoja, nga ata që kam njëzë njëzë, kam pa njëzë me i begati të qëdeshme motivesh, interpretimet, jetët, dukunive, të fenomeneve, me i fuqi përshkru se t'jarë zakonshme, por në munges të kulturës së shkrimit, nuk i hedha ato, dhe aj
Po jeti brenda ti fle. Është brenda ti, vetëm. Ne bëjmë spekulantin, tash po e thëmë për me humor, bëjmë spekulantin, kemi fuqi t'i hedhim letër ato. Për aq kohë sa e nxjerrim të vërtetën tonë të brendshme në mënyrë autentike, jemi komod. Për aq kohë sa i prim kësaj spekulantës dhe abuzojmë të tjera që s'jen pjesë e kredos tonë, e huqim. Një karrierë e mbushur me aktivitete, me... A keni ndërtuar ndonjë lloj rutine? A keni respektuar ndonjë lloj riti përpara se të ulni në tryezë, të filloni të shkruani? Në fardore po. Po jam përpjekur të në fushën e leximeve të jem korrekt me oraret. Deri në far kohë. Është prishë edhe ky rit i leximit, tani edhe me si të thosh, ekspansionin e këtyre mjeteve video... Rjetëve sociale, po thonë, po, rjetëve sociale, video projekcione, ndryshme, profileve virtuale, tjera, dhe më thonë, në shprish kjo ritëm. Dhe zakonisht programoja se qëfar do të lexoj. Dhe e kam majt këtë lloj rituali gjithmonë derisa ishin 10 libra, 1001 kur u bon 1 metër e gjysmë, e prisha rritin se nuk më rrim e i lezu atë, ndërko që vinin të reja dhe kureshja nëzitet ashtu dhe e përmysa këte në kuptimin e lezimit. Në kuptimin e krijimit nuk kam majt në i lejritit këtil, sepse dhe më thonë është një diçka krejtë spontane, që vjen, thashi ai refleksi që shkrep në ndërgjegje, po tek poezia është më e lehtë, sepse është një refleks i qastit dhe mund ta regjistrosh. Më ka ndodhur ndonjëherë në qastet e paragjumit, më ka ndodhur vargje shumë të mira, më thonë mirë vetëm me vete do ta shkruaj mëngjes. Asnjë një gjë s'kam kujtuar të nesërmë. Dhe kam menduar se është më e mira. Tashi ndonjëherë i bëj tradhti gjumit, po merdhen e di se po nuk i hodhan letër, i harrajnë, se së vjen. Kurse të rëgimi është pun tjetër, proza përgjësisht, proza më kërkën dorim madhë, më jep tortur të madhe, nuk e imaginën njerëju po të them, aq torturu se më vjen. Dhe sa që ka raste, ullim të punoj, mendoj se jam në ritëm të mirë, shkrep gjo, 2 orë, 3 orë rri, e edhe atë punë se s'del asë një reshtë. Ka qaste që nuk më rri me regjistru radhitjen, më bëj 7-8 faqe për 1 orë, pjolla vjen. Por, në prozë, pastaj, nështë ta kjo hakmarja ime e fshetë, dhe prozës, ma nuk e prekë. Kur nuk ripunoj prozën, as edhe edhe aty ku jemi ndërgjeshim se është gabuar, ose që është shenje, e hap dikuj për një redaktur gjusore, nuk e prejkë vetë. I hakmerëm se më ka torturu. Të poezia dhe mund të bëjnë e modifikim në vogëllë. Ja, shumë dhe rritë. E dëgjova një intervist paradokonshme tuajen për Observer Kult, e ndër të tjera, aty flisë një për autor cilë të kam pasur një farë ndikimit, formimin të në, si shkrimtarë. A mund të veçoni ndonjë që ka qenë me ndikimin më të madh, që ju keni kthyrë disa herë për ta lexuar, për ta? Po. Po tash ti këtë më nxjerr kokë një fenomen që më duket pretencioz. Unë të e di që nuk e kam për gjithat zënë goje. Në kjo argument më ka shërby aty kur kam folur për formimin tim letrar. E din pëse, sepse ka pos një teori që ka qarkullu nga me qëtanë kryus, modi edhe në sferën e studimeve, është folur për qarqe letrare, po. Dhe është folur për një qarkë kulturor letrarë të Prishtines. Në duke t'jenë shuar ato. Këte për du më thënë që edhe atëherë kërë e kam në gju, ka qenë po. I pa qenë, ka qenë një sajes teorike, po. Një akrobacion teorik, mund thush, sepse ne ku kemi pos të bëjmë. Gjithë jemi shkarku këtu në Prishtinë, anë e monë Kosovës, dhe më dhënë. Këtu kanë qenë njerëzit që kanë poshë
punën, krimtarin, pjesa ma e madhe shkrimtarme, po supozojmë, fillimet e veta lipodrimja ka qenë në Gjakov, a i me origin është i Rahovecit, komunës Rahovecit, po në Gjakov ka jetu. Po pastaj ka orën Prishtinë, krimtaria ti këtu është zhvillu, ti nuk mund të thosh qarë kulturori Gjakovës a i. Kupton? Ka pos kruzhoqe letrare të tila, si që ka qenë grupi letrarë Gjoni Kolkazazi atje në Gjakovë, që në bashkëpunim me lidhën shqiptare mbante të mitingun e poezisë në Gjakovë, një manifestim shumë i madhë. Por realisht, në Prishtinë shkarkuheshin të gjithë, dhe tashi nuk mund flite i për qarqet caktume, sa të thosh një qarë kulturori Prishtinës. As më tej, madje. Na e dim çështjen në Shkodër ka qenë komisia letrare, një formacion i hershëm, domethënë. Që më i organizuam, ka pas një aktivitet kulturor në Korç, në vendet të veçanta, po prothëm në kuptimin e një qarku kulturor me performancë, me program, me nuk ka pas gjatë tillë. Dhe unë e kam pas referencë normalen e Prishtinës dhe e quaj shkolla letrare e normales Prishtinës. Pse? Normalja Prishtinës ishte bia gjenetike e normales Elbasanit me drejtorin e parë Luiz Gurakuqin. Një, kur kam shku normale 68-ën, 4-5 profesor kanë qenë profesor që ka qenë nxënës normales Elbasanit. Dhe t'ju them një gjë. Erdhi një delegacion atëherë nga Franca për vizit, shkollë normale, zdi se çfarë aspekti bashkëpunimesh ishin atë. Dhe profesor që ne na jepnin gjuhën franke, nuk po ti kush dinitetin të flasë me ta në frangisht. Erdhi Beqir Kastrati, profesorin në Romë, nxënësi normales Elbasanit, veç me normalen Elbasanit, ta shtje këshin lënë atje në arkiv të shkollën, të bandë arkivimin e dokumenteve. Kur doli ai, nga krisi bilbil me ta në frëngjisht. Ky ishte aj kualiteti që të them, që ishin të më thonë 5-6 profesor që nga sillin nga dore por, atë volum dijesh që në kohën tonë asë universiteti se kishte ti, që fara kishte normali Elbasanit. Dhe tani, në brenda kësaj normali ishte një grup letrar, shumë aktiv, shumë injor, në kemi shku atëherë dhe anëmon Kosovës. Dhe një pjesë mirë të kryurë, unë i kam njohë qatë herë duke shkuar nga normalja Prishtinës. Edhe në qytetë, edhe në provincët të tjerë, apo dhe brenda vetë Prishtinës, për shramë. Sabra Miti ka qenë grupin letrarë të gjimnazit, ne të normalit dhe në banim nga një herë orë për bashta letrare. Po, pa e te pru dhe më thanë, kur bën një bilans formal, ajo shkollë që unë po e quaj shkollë, brenda me, në performansën time të normalis, dhe tre laureat të qmimit Azem Shkreli. Tashin në qëfë se në këta saj vjen, 18 vjet, 19 vjet, dikur zdi, nëse janë bërë 20 prej se ka fillu kë konkurs letrarë brenda ministrisë, në më thonë në qëfë se nga gjithë këta laureat për 7-18 vjet, janë tre nga një shkollë kushtimis letrarë që po e quaj, unë mendoj se është një akt dëshmie, për një formim, një qerthulli, ku është formu një performansë letrare e këtyrë dhe më vjekeq të ashti që edhe me dhimbje kujtaj, është i pari që është në rumë këtësmi Marip Demulli, mikimi, prozatori shkelqyshëm, po dhe kryus për fëmi briljant, të më thonë, romani ti Lushi si askushi një roman në vargje për fëmi, ka hyrë në gjitha programet shkollore, dhe më thonë, ma di dhe në Shqipëri është është prej te për mire. Mësë që themë, pas taj Rushit Ramabaja, ka marrë të qmi mënë, ma ne, po ta lëjë për shkollë e hëllë, edhe vetë laureati, në fakt, konkursi që mba në emnin, Azem Shkreli ka qenë normalist, dhe duke qenë normalist, ka botuar karbonin e bardhë. Recep Qosha ka qenë normalist i Prishtinës. Dhe më duke se këta janë të regusë që e konfirmojnë të bindje timen që vinde një fill shkollë letrare, jo në kuptimin shkollës francesat, shkollë, por në kushtet tona ishte një bazament formimi. Besoj se po. Për të mbyllur bisedën me një pyetje, ju keni marrë çmimin e karrierës, por nuk do të thonë që jeni dorëzuar. A keni diçka në ndërshkrim, diçka që është afër botimit, që është në proces? Po, kam
tre libra të gatshëm. E reja është që njeri nga këta tre libra është përmbledhja që me insistimin e meqve se nuk do të botoja, janë tekstet e këngëve. Kryesisht këngët për dëshmoret, janë ndikur 167 tekste këngës që janë kënduar. Ato një pjesë e madhe e tyre kanë bërë emër, interpretuesi i tyre në pjesën më të madhe, rreth 100 me janë këndu nga Ilir Shaqiri, nga një këngëtar që sot e gjithë ditën është nishi në fahun e vetë, në më thonë, dhe kam pas një bashkëpunim të frytshëm me te, pastaj edhe në aspektin muzikor, kanë qenë bashkëpunues të formacionin me Zmej Ilirit, kompozitorët më të njohur që kemi, Edmond Zhulali, Shpëtim Saraqi, Gjebdet Gashi, Tene, në më thonë, dhe tashti, këta gjithë më kanë bindi fardore që nuk është për të hedhur kjo ideja që këto të mblidhen në një liber tekst e këngësh, në më thonë, dhe t'ipën emërtimet kush i ka kënduar. Një pjesë janë, është një cikel i tyre, janë shanson e dashurie, në më thonë, që në fakt janë lirika të mira, qoftë edhe si poezi. Qenë ka projekt interesant. Po, kështu që pa i përmend të tjerat, a i kam një parim që në fakt, s'më ka të ratu as njëherë, as një dërshkrim nuk e kam dërzu në shtëp, pa më bush s'pa këtë 3 vjetë. Unë gjej rastin edhe njëherë të jo vetëm të auroj qmimin, po të auroj edhe shëndet, edhe pun të mbarë dhe më të tjeshme. Edhe unë kam kënaqësi të veçantë, kur ju meri moran. Faleminderit. Faleminderit.